Shtojnë skenë, Floresha Dapën dhe Ferit Dukën për të shpallur fituesin. Përshëndetje të gjithëve. Jam Roma. Mendoj se kjo kaqja e nominuar për studimin më të mirë ka një specifik të veçantë krahasim me kaqjet e tjera që dëgjuam dhe që do të dëgjojmë. Dhe ku qëndron kjo specifik? Për mendimin tim është një pasqyrim jashtëzakonisht i mirë i faktit që studimet shkencore në Shqipëri kanë një rrjedhshmëri nga një brez mbi 90 vjeçar, siç është profesori i nderuar Kristofrashi, e deri tek studiosja më e re e talentuar e mençur Belina Budini. Dhe kemi një brez të mesëm si Shaban Sinani dhe Bardyl Demiraj. Gjithashtu, më duket që ky nominim nuk është bërë me qëllim, po është një gjë shpresë, mendoj, përfaqëson katër fusha themelore të studimeve albanologjike. Kemi studimin më të mirë në fushën e historisë, në fushën e gjuhësisë, në fushën e studimeve letrare dhe kulturologjike përgjithsisht dhe në fushën e studimeve sociologjike, politike e tjerë. Janë fusha shumë të rëndësishme dhe vërtet është i kënaqësi që në mënyrë kështu spontane janë përfaqësuar rezultatet më të mira të këtij viti tek ky grup i zgjedhur. Ferit, sigurisht ke kjo kaqja, edhe unë kam të preferuarin ose të preferuarën time, dhe Ferit gjithashtu mund ta thuash ti se këtë ke të ndër. Jo, unë ende se di. Ta themi ta gjej. Profesori që do na e thotë sekretin. Atëre kam kënaqësi dhe shumë kënaqësi bile që të shpallë studiusi i vitit Shaban Sinani. Për të tërhequr çmimin, thonë Danja Sinan. Profesor Shaman është jashtë shtetit, në një kurs albanologjie që e mban në një vend të huaj, vjen vajza e tij Danja që të marrë çmimin. Urime. Mbrëma, në fakt, me njëherë pas profesor Kyçyku të shpake vështirë të plasësh, me pak fjalë, po shumë do me thëmës, unë po përcjell mesajin e timati që patkesisht nuk mund të ishte prezent këtu, për shkak se ndodhet në Pekin, si iftuar, si profesor iftuar në deri në Universitetin e Pekinit. Po përcjell mesajin e tim, i shpërndërimit tim Akademisë së Çmimeve Kult për punën e saj tashmë tradicionale e të përvitshme për të përzgjedhur e inkurajuar çfarë është më cilësore në rrjetet e sotme, mjaft të pasura të veprimtarisë krijuese në botën shqiptare. Një punë fort e vështirë dhe e ndërlikuar. I shprem njohën time kësaj akademie dhe presidentit të saj zoti Ylli Sula, jurive dhe komisioneve që përzgjodhën studimin tim shqiptarët dhe hebrejt, mbrojtja dhe shpëtimi. Libër që është kushtuar meritës së pandashme të popullit shqiptar në mbrojtje të një popullit rrezikuar me zhdukje përfundimtare, në një kohë kur edhe vetë fati i tij ishte në rrezikun më të madh. Faleminderit.